Ulet çmimi i kësaj shtëpie private në Krastë Elbasan. Nga 65 milion lek, çmimi shkon në 60 milion lek. Shitet shtëpi private objekt ndërtim karabina, e pozicionuar në zonën e Belebes, Krastë, një nga zonat më të pastra, më të qeta dhe më të preferuara të qytetit të Elbasanit. Prona ka një sipërfaqe totale trualli prej 300 metrash katror dhe përbëhet nga një objekt ndërtim karabina me sipërfaqe 99 metra katror, duke ju dhënë mundësinë ideale ta përfundoni dhe ta organizoni sipas dëshirës dhe stilit tuaj personal. Zona e Belebes në Krastë njihet për qetësinë, ajrin e pastër, shumë e kërkuar për banim familjar dhe ideale për ata që kërkojnë larg zhurmës së qytetit, por pranë tij. Prona ndodhet në Elbasan, zona e Belebes, rruga Sokrat Dodbiba, me akses të mirë dhe pozicion shumë të favorshëm.